çmimet e shërbimeve dhe të produkteve të shportës ushqimore kanë vijuar që të ulen. Sipas të dhënave të Instat, rezulton se indeksi i çmimeve të konsumit është ulur në 1.9% nga 2% që ishte duke prekur nivelin më të ulët të regjistruar në 3 vite ose që prej qershorit të vitit 2021. Rritja vjetore e çmimeve në muajin gusht është ndikuar kryesisht nga grupi ushqime dhe pije jo alkolike, me më pak se 1%, pasuar nga grupi qira, ujë, lëndjekse dhe energji, dhe çmimet e grupit mobilje, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje shtëpisë. Ulja e inflacionit gjatë muajit shtator është një sinjal që Banka e Shqipërisë mund të vijojë politikën e uljes së normave të interesit gjatë vjeshtës. Aktualisht norma baze e interesit ka mbetur 3% dhe është ndërmarrë vetëm një vendim për uljen e saj. Ulja e normave të interesit ka një impakt të rëndësishëm në kostet e pagesave të kredive në lekë si për qytetarët dhe për bizneset. Banka e Shqipërisë ka theksuar se tashmë vendi ynë ka tejkaluar krizën e çmimeve, ndërsa niveli i inflacionit mbetet poshtë objektivit prej 3%.